Kemi rekomanduar pikërisht mbylljen apo kufizimin e aksesit për platformën TikTok. Ky kufizim aksesi do të jetë deri në një periudhë 12-mujore, periudhë e cila do të na lejojë ne të gjithë kohën e nevojshme për marrjen e masave në bashkërendim me përfaqësuesit e platformës TikTok. Ne kemi nisur tashmë një komunikim me përfaqësuesit e TikTok-ut, një komunikim i cili ka të bëjë me marrjen e masave të mëtejshme, duke filluar nga filtrat për sa i përket moshës së aksesit në platformën TikTok, nga filtrat në lidhje me kontrollin prindëror dhe gjithashtu edhe sa i përket filtrave të domosdoshëm në lidhje me të gjithë aspektet të komunikimit edhe në gjuhën shqipe, duke vendosur këto filtra do të parandalojmë pra pikërisht edhe promovimin e sjelljeve të cilat janë të padëshiruara dhe që vijnë përmes komunikimit në platformën e TikTok-ut. Sa i përket elementit që ka lidhje me ndërprerjen pra të aksesit, do të jetë Agjencia Kombëtare e Sigurisë Kibernetike, e cila me entet përkatëse do të punojë dhe brenda një periudhe të shkurtër kohore, që mund të jetë disa ditë apo një javë e pak, do të mundet që të realizojë pra këtë ndërprerje të përkohshme të aksesit në platformën e TikTok-ut.